Dënimet e kaderit janë të lidhura me zemrën dhe trupin. Dënimet e kaderit janë dy llojesh. Një lloj lidhet me zemrën dhe shpirtin, kurse një lloj tjetër me trupin dhe pasurinë. Dënimet e kaderit që lidhen me zemrën janë dy llojesh. Dhimbje reale me të cilat goditet zemra, ndërprerje e lëndave ushqyese të zemrës me të cilat ajo jeton dhe përmirsohet. Nëse këto lënd priten, atëherë zemra do të keqësohet. Dënimi mbi zemrën është më i rënd nga dënimi i trupit, madje ajo është burimi i dënimit të trupave. Ky lloj dënimi forcohet dhe shtohet derisa të kaloj nga zemra drejt trupit, ashtu si që kalon dhimbja e trupit drejt zemrës. Nëse shpirti ndahet nga trupi, atëherë kjo pasoj lidhet vetëm me të dhe del në pah dënimi i zemrës, i cili bëhet më së i dukshëm. Ky është i ashtu quajtori dënimi i varrit, ai kur respondon dënimit të trupave në këtë jetë.